E para, do të shikoj, do më thonë, tregun e të gjithë parametrat e ti dhe jo një nga një, sepse efektet e masave janë zinxhirore në ekonomi, nuk mund të punohet vetëm në një grup të caktuar social, siç kemi rastin që është operuar, do më thonë, me vendimin për dyfishim të skema sociale në 2 muajt e fundit. Dhe duke pas parasysh shkallën e lartë të inflacionit, shkallën e lartë të rritjes ekonomike që pritet të ketë shteti jonë këtë vit, atëherë, qeveria, do më thonë edhe në bazë të premtimeve të cilat i ka dhënë, do të shikojë miniherë të prek dhe të ngres pagën minimale në mënyrë esenciale. Nëse ne vetëm e shikojmë rritjen mesatare ekonomike në 10 vitit e fundit prej 4.6%, dhe nëse paga minimale ishte rritur në përputhje me rritjen ekonomike në 10 vitit e fundit, ne sot do të keshim një pagë prej 300 euro, e cila do të mbulonte në një farforme shpenzimet e jetesës në minimum për një familje në Kosovë, duke pasur parasysh që shpenzimet e konsumit familjar kalojnë dikon afër 600 euro në muaj, dhe duke që qeveria ka premtuar para se të fiton të zgjedhjet që do të rrisë pagën minimale, ne presim që ata të rrisin, të aktivizojnë këshillin ekonomik-social, i cili është një këshill që përbëhet nga 15 persona, nga 5 prej cilëve vijnë nga qeveria e Kosovës, 5 të tjerë nga sindikatat dhe 5 të tjerë nga punëdhënësit. Dhe nëse sindikatat, që supozohet që gjithmonë janë për rritje të pagave, dhe përfaqësuesit të qeverisë në Këshillin Ekonomik-Social janë për rritje të pagës minimale, atëherë ata mund t'i rekomandojnë qeverisë pa problem, por kjo punë është kryesisht 100% në dorën e qeverisë, pavarësisht që pritet domethënë një reagim i bizneseve, sepse qëllimi i bizneseve është legjitim të arrisin profitin përmes mbajtjes së shpenzimeve të ulta.